majors d'actualitat, que tu en estudies de l'Emma Calany, i gazetar, que cada contribut no sent la Gazeta de l'Unitat Democràtica, és una festa de xam. Jo dic que l'Emma no està més d'estudi. I si jo, doncs, el dic... Perquè és Gazeta de Periós i per l'Estació d'Avocat. I farem de les xum per Ftes en Gimbon, és a dir, i quatre vitxos que estan en proprietoi en Gazeta de Saradó, de promoure els gender, els privilegis, i així de respecte que vols dir. I què m'hi ha gazet per tal? Això tot gazet aquí per Afrika. Un sota bleva nume në radhës të këtë dhe së rëdë, cilë e blej për zëdit për hirëvetetës, është ka këtë... Të një gashurit për jeshtë. Një gashurit për jeshtë për këtë dhe në rëdë, e cila vrau frikën, dhe më përqiu nga artikli sotë shumë në faqën në kësaj gazete, në faqën një jashtë, gazeta rëdë që vrau frikën. Po, është kjo, ka për përveshme, po, është kjo, po, është faqë e aty e njëzve të cilët patën guzimin dhe korajnë që për herë të parë të themelojnë Radon në kushtë dhe një terrorit e egrë të regjimit të më parëshëm, si Preç Zoga i profesor. Ja, ti marim ala, Preç Zoga jeshtë. Preç Zoga është për së vazhët tjetë një shqiptarë. Për qaj që kolevica ku ndodhe? Për dakë nuk e kam edhe, duke se nuk... Eshte ai gjinjeri famshëm, njeri që ka për projekin në të mëratë të Tiranës? I kështo e gjinjeri. A jo ta gjivë, qaj është? Nuk e kam edhe, ku ndodhe të më darishtë. Po, dhe, Natasha Lako është regjizora, Nito Qela është bashkuar me Filip Qakovin. Jo janë zhupa është në Ministrinë e Ashme, e ka patë e përdoja Kosovë, të adorë Kekua, është Darë Gajeta, Gjens Polua, është banë vazhën tjetë deputet, titull në gazetë se punoj Bujar Marika. Bujar Marika nuk e t'i bojë, jashtë edhe tjetë. Dhe, pa qësi mentor që e është nga... Mentor tjetë pensionist ndërruar, pensionist ndërruar një gazetarë. Këmë star, një bujë shumë zotërë. Në që vitë vajtë e të gazetarët? Unë vajta në vitin 91, në qërëshorë 91. Në gati sa, në fëllin e të gazetarët. Ati djeta Frok Qubin, djeta Bashkim Trenovën, Filip Qakulin, Mitër Qelën, Edi Palokën, Rakip Sulqën, e të tjerë gazetarët. Të cilët kanë vetur, përvec Filip Qakulin, se ne, Rebja ka përduar të gjithë makinerinë e propagandës të socialistës të alisë. Janë duan me, por ashtë i kosh, janë një numër matë. Blen Dërziu, Ben Blushi, Vera Isaku, kanë qenë pena të rënsishme. Amashkullaku. Lorenz Angjeri. Lorenz Angjeri. Kanë qenë pena të rënsishme. Pa që kanë nga mendimet. E shkoj që ka bërë dhe. I morin të libër të vratë frikën. Si që shkruar dhe në... Pasë i vratë frikën për e dhe. Në vratë frikën për e dhe. Në gjithë janë makineria e propagandës. Propagandës e soqme të... Edhe me bazën në vëndë të ratë. Se nuk është... Edhe me bazën për i vërtetës u ngritë nga investimi Partisë Demokratike. Se në vitin 97 e mori një gogja fond nga Partisë Demokratike. Mas kësaj edhe në disa emra të rinë. Po, pas në kërishtë vjeta ka levizit e veta... Në sa di bashkën të nëva shtu në Tiranë. Ka bërë në liber dhe në dikush ku anëtuar të ditë dhe më thaj që të anëzjerim edhe do që ta prezentojnë liber. Duhet prezentojnë bashkim, bashkim shkoj në Francë pas 97-ës, në Francë kërkoj azil politik në Francë bashkën familjen, fëmijit në duke t'i ka në Belgjik, dhe vetë ka në Tiranë normalisht shumë njërës që shkojnë dhe kthehen në vendin tonë për të kontribuar në fushët të ndryshme. Masë taj më vonë erdi në pasi lërgua Frok Qupi, erdi pasaj Lazëstani, erdi Asit Patozi kërë doktor, ishte kërë doktor Gjëvat Mostava, në 97 ishte Edi Paloka dhe Tuzi Gazetës, të cilët në kërishë kanë pasë kontributin në tyre, pa në ushëm në këto vite. Duhet në nëmë pak të Gjëvat Mostava, sepse Gjëvat Mostava sot e takoj, është një burë që e mbili karjen e ti në diplomaci, një burë fishnik. Qarë për shtypjes nga për këtë njërë? Zotë Gjevat ishte një gazetari mirë, një gazetari që vinde nga Radio Tirana, bëti emision Heroizmi Poveto në Shekull, si një që shkruar, ka pasion e letërsin, se ka botuar edhe romane dhe edhe tregimit të ndryshme, ishte një burë ndershëm, një burë korekt, i cili ishte i propushtuar edhe gazetës rëdë, i propushtuar fjales lirë, i propushtuar për demokratike, kontriboj, gëgjat, mandirë... Ka dhe i mbeti ndej në fund një... Ndej në fund një tjendrësar, letemi në këtë gjumë, tjendrësar, si qëme unë tjendrësar, po programit të partizë demokratike... Ka pa në Tiranë dhe Sami Miloshi? Sami Miloshi në 97, 98, u lërgu dhe në Amerikë me Green Card, u lërgu ishte sekretar... Që ti lërguan për Sami Miloshi? Kujti e në pozitive, pas ka sa vinde nga Zeri Poplit, ishte një gazetar i mirë, një gazetar serios, korekt,
edhe personalisht shumë i përgatitur. Në Sarvati në Amerikë natyrisht që humb sepse ndryshe jeta. Do të ndryshim me 10 tjerë. Në Amerikë është gazetar. Kemi një mik të çmuar, një ndërgjini. Ndërgjini edhe ndërgjini ngjeret ndër njerëzit që ka kontribuar te gazetaria në vitet 95-97. Edhe ndreka duke të larguar në vitet 97 në Irlandë, në Irlandë, po në Amerikë, aty është vendosur me familjen. Po ndonë, nuk di ku punon, po di që se atje si migrant. Unë duhet të bëj një homazh për Zef Flesh. Po, Zef Flesh, edhe Zefi ishte bashkë me mua, qeshe muaj shumë për para e pas mej, edhe të këtë gazetarët dhe, vini gazetarët Tirana, kështë që përvoj në gazetari, një njëri përkushtua, njëri me humor, njëri shumë i dashur, faktisisht smundja në para 2-3 vjetë që mori parakor, por kontributi ti është sepse gazetaria ka këtë gjë që emri ngelet në memorien historisë, duam as duam, ne. Zemi që një shumë pozitiv, edhe është rasti të këto kujtoj me shumë respekt, paska se mori parakor për smundja, po kështu është ligjit në turisë. Unë kam njohur një njeri pavarësisht gjërave tjera, me shumë integritet. Lazar Stanin, ka pasur fatin punoj te gazeta Albania. Po, ti ke punuar në të. Është një aset i gazetarisë. Lazar Stani vjen nga ajo pjesë e përsëritur politik, një njeri me kontribut me pen shumë të mirë letërsie, për shkak një shkrimtar është quar, një shkrimtar në fushën e romanit, të prozës etj etj. Është një gazetar shumë i mirë, njëri serioz, njëri korrekt. Madje bile më mbrëm, Lazri me telefonoi edhe më pyeti për emrat e fotografisë që kemi bërë në si gazetë. Edhe me thotë, jam duke evokuar kujtimet e kohës u që në rëdo, thotë, bë të pyesë në këtë filanin, pyeti për Tarik Lagamin, një redaktor i gjohës Shqipe, ishë kërqyër, që ka punuar për rëdoja dhe në vitet dhe 2005. Tarik Lagamin, një Tirans, ishë kërqyër. Një familja me ma, një Shqipe Lagamin, se kush dhe rëdoj, në Tiran, ka në në embër, janë në Parti Demokratike, unë dhe kisha një tëftuar në studio nga familja Lagamin. Një shumë serios dhe një shumë pozitiv. Tariko në kështë lazë dhe të si që të tiranë të Tarik Lagami, e cili kujtohet për kontributin e ti në redaktimin gjusësor të gazetës. Sepse për fatë ke që sot shtypi vuan shumë nga redaktimi gjusësor. Ka gabime ortografike. Ka qenë një Lorenz kërë redaktor? Ka qenë Lorenz Rigori, i cili ishë zëndën shtypi pra në Eduard Selamit, në vitet kur Eduard Selamit ishte në nënkretarje për demokratike, pas taj kërëtari për demokratike, me falë, pas taj Eduard Selami largua për shkaqe që të dijen, për ato kundatitët me doktor Berishëm, edhe Lorenz Rigori i për në Amerika dhe ajë, disa vite, ka në shkëtyr, nuk e kam idem ku është, por e kërëtari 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 kë me shkrimet guzimshme, pra më dhe e kundur opozitionet qëvërisë dikushme. Fatë këtësisht nuk u trajtua mirë nga pushteti kohës dhe momentalisht është në rikumë, atje ka një biznes të voçëll. Këta njëtët, në të në përshjeta. Shë shjeta, unë po të gjeni e dua që të vinë me gjithë qëtë në studio dhe për të thëmë edhe ato fjallë të tia që meriton. E keni bërë një apel, një mbledhë se pasaj vjen Shpëtim Luku, pasaj vjen Shemsi Peposhi, në ndodhë Shemsi. Në mbledhë, Shemsi emigrant, dhe aji, Peposhi emigrant. Pata rast puna me në bilqikën, kërë që në shkëve tërë? Me në bilin pata rast puna, po po, edhe në bilin një një pozitiv, me vlera, i përsekutuar. I përsekutuar, sigurisht, por me vlera. Natërisht të kredoja kanë qenë, por rëdoja për fatë keqë mas viteve 2005 fillo të bi gazeta në aspektin ekonomik, ndoshta shqitje të ranë për shkaqe që... Nëse të ftura e medjeve. Nuk e medjeve. Unë duhet më thua e gjullatë sepse ne kemë prodhuar atë njeri unë dashnorin e medjas për Ediramë, Sokol Balu. Ka qenë zëdhënës, ke qenë një kohë, që kanë qenë raportet tjua, ka qenë zëdhënës i pëdës? Sokol Bala ka qenë zëdhënës i pëdës. Ka pra, që ka bërë rëdërë dhe pëdës? Ka prodhuar rëdërë dhe pëdës shumë kalemgjin,
që sot janë në krahun tjetër, por kjo nuk do të thotë të cilët jo vetëm janë makineria e Tiranës, se 20% i bleu, po 20% i aprodhoi kjo makineri sepse jep realitetin kokosh. Po ndoshta në kushtet e demokracisë se nuk duhen parajgjuar njerëzit për shumë interesa, interesa ekonomike, interesa. Ka një slogan të cilit që në politikë mund të bëjë gjithçka, ajo që ndryshon raportet, marrëveshje të gjitha që ndryshon është interes. Janë të pak njerëz që ngelen të ndërstarë dhe të paletendur. Je për njerëzit që vënë të parin atë një lloj krenarie, një lloj integriteti, apo je për njerëzit që nuk kanë asnjë lloj marrëveshje kanë shumë interes. Unë i përkas atyre njerëzve që ngelen me besnik i fjalës së dhënë. Besnik i fjalës së dhënë i personit që qëndron në një llogore nuk ndryshon sipas kohës, sipas erës, sipas Nuk jam një i fjallë, unë nuk jam bërë njërë që ndryshojnë sot dhe nesër. Sot je në këtë parti, nesër këtë parti tjetër, nuk në drejtë ndryshimi. Njërë ka një bostë, si mos pas viteve 30, ku njërë është formuar, nuk mund tjetë i livisëm. Nuk jam bërë njërë që livisin. E kështë, me nduar se do vinte një ditë që kjo gazetër do të punonte në kushtet e një represioni të jashtëzakonshëm, edhe numrat e llogarisë bllokojnë për gjyqje para 10 ditësh, edhe ata gazetarë, se duhet i quajnë heronj këta gazetarë që e mbajnë, ne pavarësisht se çfarë stëni, Blendi Krasni, në të natyrisht që ajo vazhdon dalë sot në kushte, kur nuk është sekret ta themi, ka gati 3-4 muaj që ato s'kan broga, nuk kanë broga pra. Kjo është kontribut, është qëndrues, është forcë, është guxim, është kuraja. Regjimi aktual, për hir të vërtetës, unë si avokat kam pas fatin të bëj 3 gjyqje për dëm, të cilët i kanë fituar, për hir të vërtetës, por vazhdo të ketë gjyqje kundër fjalës së lirë, gjyqje më tepër të motivuara politikisht, sesa janë realisht prova që mund të demaskohet. Por me gjithë ato dhe dojë vazhdo të mbijetoj, falë forës e gazetarve, falë kërë dhe tojët, falë në interesimit partizim e tike. Për celebration, jene dhe një kalorës e fjallës e lirë, një burë shteti i pas dhe mësushme me medalisht, Celebrisha ka bërë Shqipërinë të rëvitëve. Po ka shikosh, si mbas këmështrimit të kësaj makinerije që ka prodhuar LDA dhe ka herë në mitën e kuqet komunizmit, do anë gjithë ka gazetarë në anën tjetër, duke që kur LDA është një kokë vogël. Por, po ka shikosh, realisht, 450.000 veta me në krye dulen, apo shumë dulemanin, apo shumë për tjerë, pas një lojnë interesi, duke si duar edhe bledjën e votës, edhe bandat, edhe krimi, vajtën e votuar Partinë Demokratike. E që një proces ringritje dhe një proces konsolidimi të partizme këtë ikë? Naturisht që unë kam shpresë dhe jam optimist që partizme dhe mërdiri dërë ingrihet, pa që kanë nga goditit ose humbje nërmali që në demokracie në rotacionit nërmal, nuk është një mëkat i manë në demokracie që humbje një palëzjerje ose dy palëzjerje. Kjo është rotacion, nërmalisht që dy rotacioni, por fatkecia është që në kryet e rotacionit erdhi Dinamo, i cili ka krijuar situatën jashtëzakonshme. Kemi diskutuar me Asipatozin, me këtë, sepse unë ndiem të kohës Asipatozin, dhe tha, kur të që kullarën tita, do vi Partia Demokratike në pushtet, bakë me Gent Rulin. Se që dhe ata kanë, mua më vjekeq, që aji nuk ka përfituar 1.000 herë më shumë se sa mua, sa tyja, sa tjerë, dhe kanë këtë mendim. Nësa unë e ti jemi ata njerëzit që kemi vrapuar, kemi buburuar si ajo bleta, hersi, ashtu, dhe kemi ndetur në atë punën tonë. Qa në thua këtë njerëzit të zakonë? Tani, këto njerëz që ishin të kredoja, nuk ishin zakonë shumë, ishin deputet, ishin në posët për shënëtet të transishme, që kanë dribuar, kanë kondriguar për partitë demokratike, por në moment që u prishet qeke, dalin kundër partizë mërëtike, këmë duke në bjo në malo. Se kamë rejë, se vësi me poshë nuk mund dali kur, në drejtë gjini, si kur qa dali më, se vëzhë, si kur qa hiqe, unë kam një, kam një sëmbull, Eduard Selami u shkakua të herë nga kërëtare partizë mërëtike, dhe Rëthana nuk duj të komentoj, për nuk tha asë i fjallë të keqe kundër partizë mërëtike, kundër të Berishës, asë i fjallë të keqe. Këto, Patozi, Malinda, Bregu, e të tjerë, në moment që u prish qefi nuk u zonë deputet, që fund funit deputet se i për jetë shumë. Edhe për jetë së mërtejtë do të njëse rotacioni. Do rotacioni. Nuk ishte tike që një një të kundërvijet, përse nuk u zonë deputet, se fund funit se i për jetë shumë. Ti dashurin në partinë demokratike e këtë për jetë. Partinë demokratike. Unë rëdësë sot i uroj edhe në 100 vjetorin e lindjës e saj, uroj që në përmes situatave të vështirë që po kalon, të mbijetoj, sepse i duhet shqiptarëve gazetë RD, si gazetë e fjallës e lirë, i duhet, sepse thot, aty sot thunë shumë të vërteta që janë fatikisht që ndodhin, uroj që njerëzit të RD të vazhdim të blejnë, vazhdimisht dhe RD-et njerët si që është themeluar
fjalë e lirë, fjalë e parë që e vra Afrikën, vra komunitetin, edhe u shpresoj që Partia Demokratike të ndërtojë një muze për Don. Tek një muze të saj. Vjen aty shumë, vjen aty shumë. Është rëndësishme. Unë kërkosh një muze me pak gjëra, një dhom me gjëra, një dhom. Ne ftojmë një gjogushtim me vullnet. Don sot kush do të pëlqejë më shumë? Do të pëlqejë fjala e thoj du lave Sali Berisha, du lave Luzin Baza, Luzin Baza i takon, se do thoj, apo kryetartor të Edës Mëra? Sot, në dhjë nësëshme, du të ishte një që kryetartor të Edës të rëfehen sot, për në fritë gazetë të shkëllqyër, të rëfehen, në të rëfehen, Sali Berisha është rëfyrë gjithmonë dhe është një që e themeloj, pa kundi bërë për të themeluar gazetë. Dhe është njëri shumë pasionant basmedjes, me vlerët të mëdha, që nuk e pa më ushme, ato të mirë që ka bërë për Shqipërinë, për shumë shumë se ato, ato pak në gabimin dhe fejnë. Në jetë do bësh gabimin. Në jetë gale gabimin. Edhe ne kemi për gabimin, si, edhe do bësh gabimin, edhe ashtu duket. Si sot bibe që gabimin të janë njërzore, falje është minore. Cili është miku më i ngushtë i jotë që ka kryuar në rëndatë e sëndamë asë? Unë dhe zetë jem mik i përjetëshëm në Filip Çakmin. I cili unë ishëm sus dikur në Tiranë, shkujta në artikët e parë, ajmë të në gazetë, ma dhe kundi insistoj që do të vjen gazetë. Do ta pranoj Filipin ashtu si është. Filipi ta pranoj siç është. Sepse Filipi pas çka nga pozicioni ka sot. Po do na kam me një ka emisioni fiks fare, është bërë një opozitë shkëtyre e qeverisë aktuale. Po ta vesh re. Pra Filip Çauri ngjeni gazetari për masave gjëja. Jas jas shqiptare. Është një njëri me masave. Mi thet të gjitha. Unë duroj Barsi avokat. Faleminderit. Unë falenderoj shumë, ishte një cit. Shumë përcit. Të nevojë të rishikus, në për herë të katërt, për i thotë të rëdës, unë kam zhjetur të lejnë marë karaj, për nështë se përse ka qenë një nga reporter, një nga redaktor, një nga gazetarët më të mirë të kësaj gazete, që vazhdojmë të dalje në sot, që ne le kemi manifest, duham zhjuham, për jo për shkak, sepse atje janë disa djem të rinjë të cilët pon bjetojnë, panu nga logarije, në kushtet e një represioni politik, policor, në kushtet e përndjekjes edhe nga shërbimet sekrete. Faleminderit.